shumë. Vedh vina bezdisen. Ata që jonë se një hall i ka qua atje. Si ti që ki hall? Me te e kam me te e kam. Si ti që ki hall? Si ti që ki hall? O, me këte e kam me këte. Jo një edhe ata për një hall. Me këte e kam me këte. Jo një edhe ata për një hall në burg. Me ty e kam do birë. Me ty pra kam. Jo, po, se për gjithë burg. Ti më s'fol një mërë burga gjive, ti fol për vete. Fol për vete parasit. O parasit shteti. O mikrob, mikrobje, mikrob, mikrob ti rokot, rokot në këtë jetë, rokot. Ron për mua i suada. E, për ty, as për ty s'ron, ron dhe për ty pak të mbonë të në gjithë hajrit. Ja. Ja. Ash niveli kulturës, niveli kulturës. La. Producion po na bezisi për provën javore, ju lutëm. Ty po bezisi se mua jo. Kryt të posh? Mu! Në të posh kuj shpet! Shti dhe kryt të në spet atë. Pule! Publik, shikoni publik! Kërë! Shikoni! Kërë më të mirë një mund të ashtë të shikoni! Jemi në kopsh zoologjik. Blik, jemi në kopsh zoologjik. Jemi në kopsh zoologjik. Ani kjo kje më kohë. Qa një veli. 30 vjetë është kjo më? 30 vjetë është kjo më? O, qa turpi. 32 vjetë. Teza, mësë më shështronë se... Plak. 32 vjetë. Allah, Allah. Për plakë, zema, aca e din, ca se din. Allah, Allah. Prova, prova, puna, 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 Shok të tu e martu, o birë, shok të tu e martu, ti që parasiton? Po unë zdo martu. Mos parasito. Po mirë. Mos parasito. Po do, a e martu shok të mi? Shok të tu e martu, pa familje. Po mirë, unë zdo martu, unë zdo martu, unë më divorcu, mas laj. E, mos parasito. Unë zdo martu, më divorcu. Unë këtë martu, unë zdo martu, unë zdo martu, unë zdo martu, Me mu që jetë më shty. Njim ka morë. Unë e këtë martu, unë a nuk këmë që e mu t'i vërcu. Gra këm folë. Unë i kam të rashgjim të artë mi, o birë. Gra këm folë. I kam të rashgjim të artë mi. Po dhe kjo do t'i bëj. Po do t'i bëj, do t'i bëj. Jo ka jere, pja ku. Po do t'i bëj. Po me. Po gjetin e rruga që si puna vetja, po. Po shaloj, nani. Femër të harit se merë të. Në laju që. Po mi me marë unë s'ka gje. E, ki që. Mose ullë vlerët vetës dhe ti. Ja, ti do më mish mi do. Këtë dalë më se vaptja si apo në jodë. Ja, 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 ja. Në ishë në në këtë piska se në dure jetë. Katastrofë. Në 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 duhet me e të zvetë, jo me dikanë. Normale. Ka që? Latë kelin me... Egzam, po mundohet dhe në ndaj në shpirtim, që ti bejë unë tani? A të bje prej apo... Jo, jo, eqë, le. Ti për qënë dhe kësaj, me tru. Që është të obu? Për qënë dhe kësaj të aktrime. Ti e merë për do të qënë. Po i mire juve e se kur në filonit të ndjeni juve, qani me kokër të lotë, ma nga të regoni tani të ndjeja dhe dashurin në hapë një parë kënë këtu. Nga përni se kur s'keni dashuru në herë, se keni dashuru e i keni shku tjetëri në mrapa, si qani keni shkujt. Po le. Do të shofim jashtë kur thosh, hami se boja për lojë, hami se boja për lojë. Do të shofim kur dalësh jashtë. E boja për lojë. Sa ka mu si egzoni? O, kjo jashtë më s'pëdhele martune, shumë të bukë. Ku s'ki fa në dashni, ku s'ki fa në dashni... Po flet me një me parasita. Ku s'ki fa të në dashni... Nuk flas me parasita. Po ti ti ke qarë në nëllë, ka parë një shqipërjetër si ke qarë. A qa ka? Po ti qa ka, ta një më nga bëjt kota një. Se turpësh me qajtë? E, kujdes si ka, kujdes si ka se i keni thika në borë. Me që kujdes? Se dashurosh një mashkull të tilë, valaj, turpësh. Se dhe në me shku në borë? Turp. E po dhe të ashtu është i burë partuar është turpë, Svata. Nuk është turpë, ti ke bo vetë. Unë e ka bo vetë dhe jam tjere fliqë. Jam tjere fliqë. Ti ke bo vetë. Jam tjere fliqë që ka fa. E ke bo vetë. Kjo është ndryshime së mejë dhe te. A i s'ka dash, ti mund nga dash nga grunë për mua. E do prap, duj fore me ta ku dalja. Kreno. Po më s'i kalë të shjale. Kështu një akë marito. E dine? Po ku është? Në burë. Shpurë. Po delej se ka lek, plot, mos i qani derti një.
Na të prit ty dita kush. Sa ka të i bon kje. Në marrë dëshin nga zemra ime, ta hajtë zemra. Kam sa vim bje barku kam? Vim bje barku. Në një matë mollë, ose të vogla se të qëraj. Të vogla të mazër, po qëraj. Të vogla për të pila ty që i kjo të Çka jeti o? Me si ti bojnë ashtë të fungë, ti më mulla. Do të me do mos dasë mulla. E, më do. Jek mi irë në keqe. O, la, me limon, bashk. Me limon ej, një qëtë. Ej, ojtë, ja mire, mire. Me ferë. Me ferë. Me në lashtë të rëzë që kam pasha Allah. Ajt, bro. Si ti bojnë ashtë të fungë, ti më mulla. Me sotën jam lau pra. Qysh më këtë rallë të gua? Më këtë rallë të gua? Me mu, pa. Hajt, hajt. Hajt se s'ka dhe të dhe një të rallë të gjenë. Unë e vitë, unë lau. Lau me mu e dëshuri. Jo me mu, pa mu lau par me ty.